Gratë Ferizaja se që përfaqësojnë institucionet të ndryshme dhe janë pjesë e vendimarrjes, edhe një herë kanë shprehur dëshirën që të jenë më të gjithë përfshira në institucionet lokale dhe qendrore. Në një debat të organizuar nga organizata joqeveritare Ardhmëria e qytetit të Ferizajt u potencua se me gjithë përparimet e bëra në inkuadrimin e grave në politikat lokale ende ka nevojë që kjo përkrahje të fuqizohet. Driton Ramadani, koordinatori i këtij projekti, tha se synimet janë që barazitë gjinore të krijohen edhe pa aplikimin e kuotave. Dhe thotë se nëm kryesor i këti takimi apo dhe këti projekti që realizohet në kuadër të organizatës tonë, ka për qëllim që zëri i gruas të fuqizohet edhe më shumë, paraprakisht pothuaj se me një pjesë të diskutimeve me ju që patëm, dhe thotë ne jemi kundër ati 30% që është i garantuar për ju, por tjetë pa 30% për arsye sepse gratë meritojnë shumë më shumë dhe zëri tyre që tjehaj edhe shumë më shumë në të gjitha institucionet. Gjatë këti projekti cili ka filluar në mars, do të kemi mbajtur edhe një tubim tjetër ku kanë qenë kryesisht të ftuar të rinjt për të bashkëbiseduar rreth çështjes së ngritjes së zërit tek të rinjt për fuqizimin e rolit të gruas, mirë po edhe të bashkë pronësisë e cila është një temë e cila është duke u diskutuar jashtëzakonisht shumë në Kosovë. Duhet theksuar se në kuadër të projektit, do thotë është ky debati i dytë, të cilin po organizojmë, kemi paraqitur që të kemi edhe dy debate të tjera, por që në ato debate të tjera do të flasim edhe për rolin dhe për të drejtat e fëmijëve në shoqërinë tonë, sepse edhe kjo është një dukuri e cila është jashtëzakonisht shumë shqetësuese. Gjatë analizës që kemi bërë në këto dy muaj pothuajse të projektit, është parë se është rrit një disponim më i madh i shoqërisë tonë karshi do thotë të drejtave të gruas. Duhet theksuar se shumë institucione, sidomos viteve të fundit, më shumë të punësuar do thotë në krahasje me mashkuj, sidomos në shëndetësi dhe në arsim, po i takojnë tani gjinisë femërore. Kryesuesja e kuvendit të komunës së Ferizajt, Kristina Gashi Bytyqi, gjatë këtij debati tha se me sfidave janë të vërejtshme dhe arritjet, ku gratë po e bëjnë punën e tyre suksesshëm po aq sa burrat. Por është një shtysë e madhe për të vazhduar në që të rrisim numrin e grove në gjitha nivelet e përfaqësimit në qeverisjen lokale sot dhe në atë qendrore, do thotë nesër. Në komunën e Ferizajt në këtë mandat, nëse e bëjmë një krahasim me mandatin e kaluar, kemi rritje të numrit të grove në pozitat vendimorëse, ku përveç unë që udhëheqi kuvendin, kemi tri drejtore të cilat konsideroj se udhëheqin tri drejtori, cilat janë shumë të rëndësishme, siç është drejtoria e financave, drejtoria e kulturës së njëzë dhe sportit dhe drejtoria e administratës, dhe deri më tani janë treguar mjaft të suksesshme në kryerjen e punëve me përgjegjësi. Sa i përket mandatit të kaluar, nëse e bëjmë një krahasim me 38 komunat në Republikën e Kosovës, kanë qenë vetëm dy kryesuese, ndërsa në këtë mandat do të thotë kemi 5 kryesuese, do të thotë kemi një rritje mbi 100% të pozitave më të larta udhëheqëse do të thotë në qeverisje lokale. Rol të rëndësishëm në rritjen e numrit të grove në pozitat udhëheqëse kanë partitë politike, ku partitë politike duhet të kenë strategji të mirëfillta për fuqizimin dhe për krojen e grove para fushatës, gjatë fushatës e po ashtu edhe pas zgjedhjeve, duke ju dhënë mundësinë që të udhëheqen në pozitat vendimorëse meritore, sepse vetëm në këtë mënyrë kthehet besimi dhe vullneti i tyre për të qenë pjesë e politikës, duke i trajtuar barabart me meshkujt, gjë që është mjaft e rëndësishme që gruaja të jetë e kyçur dhe aktive në politikë. Ndërkaq këshilltarët komunale pohuan se ka mungesë të hapësirës brenda subjekteve politike për zërin e grave, prandaj ka nevojë për më shumë inkuadrim të ideve të tyre. Unë mendoj që kandidaturat për kryetarët komunave dështojnë për qëtë arsye. Spari, partitë politike duhet kujdesen nëse dojnë që një gruas t'i jepet mundësia për udhëheqje komunale, t'i jepet mundësia në nivelin qendror, spari për promovim. Vendosja si një ministre, puna dhe angazhimi saj si ministre shohin gjithë a mundet me qenë sukses shmenese dhe në nivelin lokal, si udhëheqëse një komune. Në më dhënë t'i jepet mundësia tash vullneti dhe gatishmëria partive politike për t'i dhënë mundësi një gruaje që nesër t'i jepet mundësia për udhëheqje komunale. Rezultati, nëse ndodh kjo, që shka ndodh, Partia Demokratike e Kosovës vërtet ka pas gatishmërinë dhe vullnetin për kandidimin e grave si kryetare
kandidate për kryetarit komuneve, po të gjitha kanë dështu. Unë mendoj që është kjo është arsyeja, se nuk e ka njoftë qytetarët e Kosovës, njëra prej arsyeve, se nuk është e vetmi arsyje, njëra prej arsyeve. Në më dhënë që nuk e ka njoftë kandidatin mjaftushëm. Mirë po, arsyeja tjetër është vazhdimisht besimi më i madh te burrat, se sa te gratë. Edhe kjo, mendoj që ka me shku kohë, derisa të ndronë kjo mentalitet. Edhe hezitimi që të në partive politike për dhonjën e rastit për promovim e siel dështimin e kandidateve gra për kryetaret komunave. Në Ferizaj e kemi një gjendje pak më të mirë se vendet tjera për pjesëmarrjen e grave në vendimarrje. Dhe krejt shka duhet të bëjmë na është që t'japim sa më shumë hapsirë zërit të grave në fushën e vendimarjes. Për të sjellur natyrisht rezultate më të mira dhe më pozitive, ne gratë duhet të bashkohemi të gjitha, sepse po du me e cik në Ferizaj, nga përvoja ime personale dhe kolegëve të mija besoj, kemi si antarët kuvendit, kemi pas shumë iniciativa për shumë aktivitete, ku edhe kemi bashkëpunuar edhe me shoqërinë civile, edhe shoqëria civile kur ka pasë ndë një aktivitet apo iniciativë, edhe ne jo kemi bashkangjit, jemi bashku, zbashku, edhe besoj që kemi pasur edhe rezultate më pastaj. Kështu që natyra tradicionale e grave, e shoqërisë sonë, i ka mundësu gratë që i ka shty drejt një komunikimi më aktiv në jetën e përditshme. Dhe natyresht ky komunikim përkthehet në vlerë për gratë që të punojnë sa më mirë në gro. Dhe kështu gjitha të bashkuara mund ta sensibilizojmë shoqërinë tonë dhe ta jekim paragjykimin njëri për gjithmonë se kjo është grua dhe nuk mundet. Fakti shqetësues është tjetër që edhe në subjektet politike qëndron ky problem, sepse për qysh nga antarët e kryesisë aty shihet diskriminimi gjinor. Mund të jetë një grua që është nga forumi i gruas, që ka të sipas statutit të asaj partie të jetë pjesëmarrëse në kryesi dhe prapërsisht 2 ose 3. Gjatë një hulumtimi që kemi bën nga NDI në të gjitha komunat e Kosovës, kemi po diskriminimin gjinor gjitha partit politike, gjo që ka qenë shumë shqetsuse, edhe kemi bo presion, do me thonë, kemi diskutu me subjektet politike ku që ndrëm probleme. Ata gjithmonë thonë që gratë nuk kanë guxim, nuk kemi shumë gratë që dojmë marrë me politikë. Faktikisht ata vetë se përplecojnë apetitet e grave duke e bërë forumin e gruas dhe aty do të thotë forumi gruas i kanë pozitat e tyre dhe në për shembull nuk i një nën kryetare në subjektet politike, kryetar as pak në asnjë komunë me sa e di unë nuk ka derisa në këtë qeveri, do të thonë në këtë kohë vetë se tash janë zgjedhjet edhe po presim me pas një ndryshim. Shumë femna, shumë gra ose shumë edhe nana nuk e kanë këtë fatë. Nuk kanë fatë se tjesht një nanë me një fëmijë të vogël ose me fëmijë të vegjël, nuk është se mas pari rrethi, nuk është se mundët me përkudis për fëmijët e to. Edhe ti nëse nuk e ki dikën, nuk mundës asë me shku në për aktivitete, asë me shku në punë, asë konë. Kjo ma shumë ti është në për fshatra, vrejhet shumë, femnat, shumica e femnave nuk janë në për puna. Asë edhe në për punat matë, jo profesionale, po thjesht në për punën matë thjesht, ato nuk bëjmë pjesë, për arsye ndoshtarët mentalitetit, ose edhe të përkrahjes nga ona e familjarëve të tjerë. Besoj që mas shumë të na si edhe antarët e kuvendit, edhe ujeqet, do duhet të mirëshim më shumë me ato zona, për arsye mirësira të granë për takime edhe mu mundu sa do pak me i vedisu, po jo vetëm gratë me thirë në takime, po me mujtë me thirë edhe tash përbohat edhe kryetarët e fshatrave, me mujtë me thirë edhe ata në mënyrë që me pas gratë vajzat e tyre më bështetje për punë ose pse jo edhe me umar me politikë. Edhe aktivistët e shoqërisë civile e potencuan mos përfshirjen e grave në vendimarje, veçanarisht e grave që jetojnë në mjediset rurale. Për to, u tha se duhet të ketë një aktivizim më të madh institucional. Të merrohem prej mentalitetit që ende është jashtëzakonisht
patriarkal. Halo, vajza ose gruaja shihet si shërbyse në shtëpi, shihet si provuese në familje, jo ta ketë një rol as vendimtar as në familje, as shoqëri. Halo, ju jepet përparësi për shkollim djemve, fatkeqësisht, me një familje ku janë për shembull 4-5 fëmijë, nëse njëri prej tyre është djalë ose dy janë djem, aty ju jepet përparësi. S'po flas për pruna që 99% as që bëhet fjalë, madje as nuk guxojnë me mendu, me kërku prunë. Kur e hapëm këtë debat në herë në përfshotra ose në për takime me gra dhe në qytet, madje dhe me grat shkollune, me vajzat shkollune, edhe kur e sheh që edhe grat me një nivel të kënaqshëm të emancipimit, ato menojnë që është nuk është e drejt me kërku të drejtë të tuar në familjen tonë biologjike, me kërku prunë ose diçka, ti shokosh edhe thu çka pret për aty në grove që nuk janë në shkollune, çka pret për aty në grove që jetojnë në zonat më rurale. Kjo dhe më thonë është gjendja që unë menoj që është pak, jo pak, po gëgjë shumë shqetësuse. Nuk është e mirë nëse shambull edukohet një fëmi, nëse një familje jam shambull 5 fëmi dhe i pët përparësi shumë një mashkullit, ose shtypet, në fakt, shtypet një motër ose një femën, duke konsideru se mashkulli është ka prioritete shumë a shumë se motra, dhe këtë rast është një, në mendoj, është një mangësi në familje që këtë defekt, po mendoj që me kalimin e kohës edhe qëka është anullu. Është anullu dorë jo që në përqendijet, po është anullu edhe mendrimin të shta gjeneratave me mendrimin e kohës. Ta shambull në gjeneratat e mesme ose në gjeneratën time, unë më mendoj që në familje tona trajtohen jo barabartë sikur se vajzat, sikur se meshkujt. Normalisht që duhet reform, normalisht që duhet pun, por më mendoj që ka ndryshime pozitive shumë sa i përket këti aspektit, po më mendoj po njësme dhe nga familjet. Shoqëria dhije që edhe mentalitetin shoqëri ka ndru pak, në krasim e para luftës, pas luftës, atë fazë që e përmenda pak, edhe tash, por ju 100%. Do shte në përfshatra, por edhe në përqytete, por ju edhe so ishte vedia e orët në periodën e para luftës. Gratë pjesëmarrëse në debatin e sotëm e shtruan nevojën që nëpër proceset zgjedhore të cilat janë aktuale së fundi në Ferizaj, të ketë pjesëmarrje të sa më shumë grave dhe të ketë ndonjë grua kryetare të fshatit apo të ndonjë lagjeje.